Gjysma ime, ti e di që të shprehem me fjalë e kam shumë të vështirë. Ndaj po e shpreh atë çka ndjej në këto rreshta. Dita kur u takuam ishte kur gjithçka filloi të kishte kuptim. Nuk e di si e arrite, por më bëre të bie gjithnjë e më shumë në dashuri me ty. Kur të shikoj ty, shoh pjesën tjetër të jetës sime. Shoh çdo ëndërr që kam pas ndonjëherë, çdo dëshirë që kam shprehur dhe çdo shpresë që kam guxuar ndonjëherë të pëshpëris. Të premtoj se do të dua me gjithë forcën time. Të premtoj se do kaloj kohën time duke menduar për mënyra të reja për të sjellë buzëqeshje në fytyrën tënde. Në këto 5 dite, larg dhe afër, kemi qeshur, kemi qarë, jemi grindur, por kemi qenë gjithmonë bashkë. Të dua për të gjithë ato çka kemi kaluar dhe të të dua në të gjithë ditët në vazhdim. Do të jem gjithmonë aty për ty, do të sigurohem që barrat e tua të mos i bartësh kurrë vetëm. E vogla jote nuk do të shkojë askund, ajo të mbështet në çdo situatë, lutet për ty dhe të do shumë më tepër se sa mund të imagjinosh. Ti je shpirti im binjak, shoku im më i mirë dhe dashuria e jetës time. Faleminderit që ndave jetën me mua dhe që bërë çdo ditë një aventurë që ja vlen të jetohet. Faleminderit që ekziston engjëlli im. Të dua më shumë sa fjalët mund të shprehin dhe të të dua për gjithmonë.